Momente. Nuk keni preferuar të komunikoni me median, pse sot po? Po sot është dita e fundit e përfundimit të, të quajturës provë dhe vendosje në shërbim prove pas vendimit të lirimit me kusht nga gjykata e Fierit. Në fakt është përfundimi i një periudhe të errët, jo vetëm në në pikëpamje të kufizimit të lirive personale dhe të shkeljes së drejtave personale, por një periudhë e errët e një dënimi politik për arsye politike dhe për fatkeqësisht përdorimin e drejtësisë për hakmarrje personale dhe hakmarrje politike për të ndikuar në luftën politike. Siç u tregua në këto 2 muaj e gjysmë, periudha e shërbimit të provës, siç edhe di dhe e kam thënë, nuk kam pas ndonjë arsye tjetër përveç arsyes politike izolimi im, për shkak të fitores në betejat elektorale përballë Partisë Socialiste. Këto 2 muaj e gjysmë treguan atë që kam thënë që në nisje, që nuk ka pas asnjë rrezikshmëri shoqërore qëndrimi im, po themi, në liri, nuk ka pasur një vepër penale e cila të ketë sjellë dëm shoqërisë, përkundrazi, vepra apo pasoja që solli në shoqëri denoncimi im publik ishte një pasojë pozitive. Pra një person i dënuar me 7 vite e 4 muaj burg për trafik ndërkombëtar droge, i lidhur me qeverinë dhe me ish ministrin e Brendshëm Fatmir Xhafaj, shkoi u dorëzua në burg. Pra është kthyer përmbys një po themi apo disa norma të vendosura nga shoqëria. Shoqëria të izolon nëse vjedh, nëse bën korrupsion, nëse dhunon, nëse vret, ndërkohë që e kundërta ka ndodhur me këtë rast, unë jam izoluar dhe jam burgosur për shkak të bindjeve politike dhe për shkak të denoncimit të një personi të inkriminuar dhe që vazhdonte aktivitetin e vet kriminal i lidhur me qeverinë. Pra, kjo është një histori e cila nisi shumë vite përpara, siç ju e dini, dhe nga dita në ditë të gjitha denoncimet që edhe personalisht kam bërë në emër të Partisë Demokratike, po dhe denoncimet e tjera të bëra nga Partia Demokratike, po faktohen duke faktuar së pari lidhjet e forta të krimit me qeverinë, jo vetëm lidhjet e forta, po kontrollin fatkeqësisht të grupeve të krimit të organizuar dhe përfshirjen e drejtpërdrejtë apo involvimin e drejtpërdrejtë personave në funksionet më të larta qeveritare apo policore apo të drejtësisë. Është një çështje që pas këtij momenti që është, po themi, përfundimi i këtij, po themi, turpi për drejtësinë, kësaj njolle turpi për drejtësinë e kapur politikisht nga Edi Rama, do ta vazhdoj këtë çështje deri në Strasburg dhe pa diskutim që të drejtën do ta fitoj, por ajo që dua të theksoj, duke jo se nuk e kam bërë përpara, po duke qenë se e kam provuar vetë edhe në kurriz se çfarë do të thotë të prodhohet padrejtësi nga institucionet të cilat duhet të prodhojnë drejtësi, do të luftoj akoma më fort për interesin publik dhe për interesin e qytetarëve, të cilët fatkeqësisht përballen me padrejtësi të përditshme jo vetëm nga institucionet e drejtësisë, por edhe nga të gjithë institucionet e ekzekutivit, të cilat janë kthyer në institucione dhunuese dhe gjobash të përditshme, të cilat i kanë lëkurë qytetarët e Republikës. Përfundoi beteja juaj me drejtësinë deri këtu në këtë moment që ka përfunduar edhe në gjykatë lartë apo do shkoni në gjykatat ndërkombëtare? Beteja ime me drejtësinë është në rrugë e sipër, që mos them sapo ka filluar, se do më erdhet ndonjë gjë tjetër. Nga pikëpamja formale depozitoj për pak ditë në gjykatën kushtetuese dhe nëse do të ketë kontroll, siç po duket, të gjithë sistemit të drejtësisë nga ana e qeverisë, do të depozitoj në Strasburg të gjithë ankimimin për këtë çështje dhe jam i bindur në fitore, por përtej kësaj unë mendoj që gjithsecili, unë po e po, po kushdo që ka një mision publik duhet të bëjë betejë që drejtësia të jetë e drejtë. Ju e dini që sot për shkak të reformës në drejtësi, e cila është mirëpritur dhe në të gjitha këto vite unë kam qenë mbështetës dhe kemi qenë në çdo studio ku kam pas mbështetje duke u nisur nga predispozicioni pozitiv që duhet i dhënë kohë drejtësisë, ju e dini që sot drejtësia është thuajse më keq se kurrë. Pra për një çështje për cilin do qytetar që përballet sot dyer të drejtësisë, i duhen minimalisht 7 vite për të dalë nga ato dyer. Drejtësia përdoret për qëllime politike, drejtësia është selektive dhe ja ku jemi këtu ngjitur me institucionin tjetër. Strukturën e Posaçme Antikorrupsion, ju e keni vënë re se si në mënyrë selektive në përgjime të caktuara përzgjidhen të arrestohen apo të goditen disa dhe të shmangen disa të tjerë. Ju e dini. Në cilën rast? Në të gjitha rastet. Ku është në ndonjë rast? Në rastin e Toyota Yarisin, në rastin e përgjimeve të Sky-it, ka përgjime të personave të caktuar që në emër të ministrave të Brendshëm marrin mijëra euro për të emëruar shefa komisariatesh. Ka dhjetra e dhjetra raste që në mënyrë selektive bëhet drejtësi jo sipas ligjit, po drejtësi sipas Maliqit, sipas interesave të Edi Ramës. Në të gjitha rastet, meqenëse ra fjala, të arrestimeve të ndodhura politike, janë të gjitha pasi Edi Rama i ka lëshuar ose i vetmi rast që ishte në detyrë që ishte Erion Veliaj, U lëshu më pas dhe u duk që ishte një lëvizje e këtij lloji. E njëjta gjë me rastin e zotit Meta, e njëjta gjë me rastin e zotit Berisha, e njëjta gjë me të gjitha rastet që kanë ndodhur, Lefter Koka, të gjithë rastet kanë qenë raste që pasi Edi Rama i ka lëshuar, SPAK-u i turret. Dhe ajo që është edhe më e më e rëndësishme është që të gjitha rastet, po nuk e kam me të keq këtë, po po them i keni arrestuar ju një vit përpara. Pra i ka arrestu media një vit përpara, kanë dalë në media ç'është kjo drejtësi që e di gjithë publiku një herë një vit e kusur përpara për të gjitha rastet, pastaj vendoska drejtësia. Pra çdo gjë e thënë në publik ka shkuar ashtu siç është thënë sepse ka pas një qëllim politik dhe ai që e ka hedhur dhe e ka spinuar e ka hedhur për një qëllim politik. Drejtësia duhet të kërkojë provën dhe i takon gjykatave pa diskutim më shumë edhe sesa prokurorisë që të vendosin drejtësi mbi bazën e provave të palëve dhe jo mbi bazën e qëndrimeve politike, të kalkulimeve politike apo akoma më keq të prodhimit të statistikave. Me statistika, në kohën e regjimit ju e dini që janë dënuar më shumë zyrtarë të lartë, po s'ka pas as liri as drejta. Ju e dini që sot në vendet më diktatoriale kanë ndëshkimet më të larta gjasme për korrupsion zyrtarëve. Butani ishte i pari pashë para se të vija këtu, Vietnami i dyti, Kina e treta edhe këto vendet e tjera kam përshtypjen Myanmari i katërti. Ne duam të prodhojmë një drejtësi e cila të të luftojë krimin dhe korrupsionin dhe pa diskutim të jetë brenda të gjithë standardeve që duhet të garantojë sipas Konventës Europiane për të Drejtat e Njeriut një proces të rregullt dhe ligjor dhe jo e ritheksoj jo mbi bazën një drejtësi politike dhe selektive e cila prodhon padrejtësi kush i kthen dhjetra raste të cilat kanë qëlluar që ia kanë futur kot po e them gjuhë popullore. Kanë qëlluar, kanë qenë të kanë kanë po se se nuk i raportoni ju. Kanë pasur tri kanë po kanë pasur 33 vite antikushtetues që ju keni konstatuar në çështjen penale dhe që do t'i do t'ia drejtoni dhe do t'ia tregoni gjykatës kushtetuese. E para, e dyta, a keni gjetur ju raste të ngjashme në aspektin ligjor dhe juridik, të cilat do t'i sillni si shembull në Gjykatën e Strasburgut, që janë të ngjashëm me rastin tuaj.